Xhinxhifet, hidet, fruti ideal që trajton këto probleme, ja si t'i konsumoni. Xhinxhife ose hide janë lloj fruti që ka origjinë nga Kina dhe Koreja e janë përdorur ndër shekuj për të trajtuar një sërë komplikacionesh. Në këtë video, sipas WebMed, do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që ka ky frut i vjeshtës. Ato janë të mira kundër konstipacionit, pasi ndihmojnë në përmirësimin e tretjes dhe lehtësimin e jashtëqitjes. Ato janë një nxitëse shumë e mirë e rregullimit të zorrëve. Janë të mira kundër pagjumësisë. Konsumi i tyre një orë përpara gjumit do ju ndihmojë në relaksin e trupit edhe në përdorimin më të mirë të cilësisë së gjumit. Ato ndihmojnë në përmirësimin e qarkullimit të gjakut, mbështesin shëndetin e kockave falë mineraleve të kalciumit, fosforit dhe hekurit që përmbajnë, ju ndihmojnë që të bini nga pesha, forcojnë imunitetin, lehtësojnë simptomat e ankthit dhe të stresit. Gjithashtu, nëse vuani nga diabeti, mos konsumoni xhinxhife ose hide dhe konsultohuni me mjekun nëse merrni medikamente.